Libri i Teuhidit, Muhammed ibn Abdul Wahab. Tema 52. Nuk thuhet selam për Allahun. Sipas një hadithi të sakt, Ibn Mesudi rrëfen, kishë ndodhur që gjatë namazëve me profetin sallallahu alaihi wasallam të thoshin selami qoftë për Allahun, prej robërve të ti, selami qoftë për filanin dhe filanin. Për këtë arsye, profeti sallallahu alaihi wasallam na tha, mos thoni selami qoftë për Allahun, sepse Allahu është selam. Dobit e temës, kuptimi fjalës selam, selami është edhe përshëndetje, nuk duhet të thuhet selami qoftë për Allahun. Arsyeja sepse nuk vlen të thuhet selami qoftë për Allahun. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam u mësoi përshëndetjen që vlen për Allahun subhanahu wa ta'ala.